Përshëndetje fëmijë të dashur. Ja ku jemi rrodhas në urën që e kemi përgatitur për sot. Unë jam arsimtarja fitore Gorani Rexhepi. Lënda është matematik, klasa e 9, tema homotetia dhe ngjajshmëria, njësia mësimore është vetitë e proporcionit dhe rezultatet e të nxënit për lëndë janë të zbatojnë vetitë e proporcionit gjatë zgjidhjes së detyrave. Pra, realisht ne do të punojmë më tepër me detyra. Tipi orës është zhvillim, mjetet mësimore janë libri bazë, matematika e klasës 9, faqe 155, 156, 157, libri detyrave matematika 9, kemi faqe 84 dhe 85. Mjetet e nevojshme janë fletoria, lapsi, kompasi dhe trekëndshat. Çka janë vetitë e proporcionit? Ne edhe më herët kemi pas raste ku e kemi ndëgju fjallën proporcion. Në jetën përdeshme shpesh her kemi përmend fjallën proporcion. Por, në matematik janë disa veti të cilat e përcaktojnë që të jetë proporcion. Dy raportet të barabarta formojnë një përpjestem. Kur përpjesa e dy segmenteve është baraz me përpjesën e dy segmenteve të tjera, thuhet se ato katër segmente janë proporcionale. Pra i kemi edhe vetit. Vetia e parë është. Nëse A-ja rindaj B-s, si kurse që rinë C-ja ndaj D-s, rjedhimisht A-ja rindaj C-s, si kurse që rinë B-ja ndaj D-s, atër kjo është një proporcion. Vetia tjetër, nëse A-ja rindaj B-s dhe C-ja ndaj D-s, rjedhimisht që kemi A-ja shumëzon D-n në formë kryqëzore dhe B-ja shumëzon C-n, atër thimi që edhe kjo është një proporcion. A-B-ja është e barabart, A thye për B është e barabart me C thye për D. Ashtu që B A-ja është e barabart me D C-n. A thye për B, që është e barabart me C thye për D, është e barabart me E thye për F. Kemi mundësi me pas edhe gjymtyrë të tjera, apo për pjesa të tjera, të gjitha këto janë të barabarta me një k. Në rastin ton, për pjesë e numrit k është a thye për b, quhet për mas e proporcionit. Janë dhënë segmentet AB, që është 8 cm, AC është 2 cm. Të shprehet vlera e raportit. AC që rindaj BC-s, CB që rindaj AC-s, AC që rindaj AB-s, AB që rindaj AC-s, AB që rindaj CB-s dhe CB që rindaj AB-s. Që ti lustrojmë këto, ne e dim që AC-ja është i dhanën 2 cm dhe AB-ja është 8 cm. Realisht, CB-ja për neve na jep që është 6 cm. Pra i kemi 6 cm CB. Atëherë, në rastin e parë, AC-n e kemi të barabart me BC-n, dyshi që rrin ndaj gjashtit, si kurse nëse thjeshtojmë këto të dyjat, i thjeshtojmë na del që është për pjesa 1 thye për 3. Kurse, tek rasti AB që rrin ndaj AC-s është teçi që rrin ndaj dyshit, që është të barabart me 4. Kemi rastin e CB rindaj AC-s, si kurse që rrin 6 ndaj 2-shit. Dhe këtu kemi raportin. 3-shi rindaj 1-shit. Në AB që rrin ndaj BC-s, duke marë parasysh vazhdimisht për masat e segmenteve, apo gjatësit e segmenteve, kemi 6-shi rindaj 8-shit, si kurse që rrin 4-shi ndaj 3-shit, pasi që ne kemi mundësi të thjeshtojmë një 2-sh dhe 2-shi ndodhet edhe në 8 edhe në 6. Pas thjeshtimit fitojmë 4 pjestu për 3. Po ashtu edhe, AC-ja rindaj AB, si kurse 2-shi që rindaj 8-shit. Nëse thjeshtojmë një 2-sh, kemi 1 pjestu për 4. CB-ja rindaj AB, si kurse 6-shi që rindaj 8-shit. Nëse pjestojmë një 2-sh, kemi 3 pjestu për 4. Shembullin 2.
Pika M e ndon segmentin AB si pas raportit. AM-ja rrin ndaj MB si kurse dyshi ndaj trishit. Gjeni raportin e AM thye për AB dhe MB që rrin ndaj AB-s. Pra, do të gjejmë raportin e këtyre dy segmenteve. AM ndaj AB-s dhe MB ndaj AB-s. Nga kushte, AM-ja rrin ndaj MB, si kurse dyshi ndaj trishit, pra ne po e dim që e kemi kushtin e dhën, rrjedh që AM-ja, nëse ne shumëzojmë apo indrojmë vendet në mënyrë kryqëzore, ne e dim që M-ja e ka emruz dyshin dhe MB-ja e ka emruz trishin, pra fitojmë këtë. Ashtu që këtu e kemi një K. Dhe K-ja ishte për mos e soj. AM-ja realisht do të na dali me 2K. Pra nëse dyshi vjen te K-ja, atëre AM-n nëse e ndojmë vëtë me K, fitojmë 2K. Dhe MB-ja nëse treshin e bartim në anën tjetër, fitojmë me 3K. MB-ja është 3K. Duke ditur se ne gjatësia segmentit AB është e barabart me AM plus MB, atër fitojmë. AB-ja është e barabart, pra duke zavendësuar me 2K plus 3K, fitojmë që është 5K. Realisht, neve na vjen deri te rezultati. AM-ja rrin ndaj AB, si kurse 2K ndaj 5K. Thjeshtojmë K-ja, na mbetet 2 thye për 5. MB-ja rrin ndaj AB, si kurse 3K-ja ndaj 5K-s. Duke thjeshtuar K-n të dy anët, fitojmë 3 thye për 5. Shembulli 3. Janë dhënë segmentet A, B, C dhe D, të tila që. A-ja rrin ndaj B-s, si kurse që rrin C-ja ndaj D-s. Vlera e B-s është në varshmëri të A-s, që është 5 e 7 e A-s, dhe D-ja është 4 metra. Gjeni thot gjatësin C. Si pas vetive 1 dhe 4 kemi, A-b-ja rrin ndaj C-d-s për një për pjes. Ashtu që, K-ja është e barabart me A thye për B. Pasi që është A thye për B dhe në varshmëri të A-s e kemi B-n, ne zavendësojmë në vend të A-s me, në vend të B-s me 5 A thye për 7. Shumëzojmë tjashmet me tjashme, brendshmet me brendshme dhe fitojmë 7 A thye për 5 A. Pjestojmë me një A, ne fitojmë për pjesën që është 7 thye për 5. Pasi që e kemi për pjesën K, ne e shofim se CD-ja është e barabart me një K, pra si pas vetis. CD është e barabart me K. Duke ditur se D-ja është 4 metra, atëhere, në vend të D-s vendosim 4M. Rjedh që C thye për 4M, zëvendësojmë K-n, që e kemi vlerën 7 thye për 5, anë për anë shumëzojmë një 4M dhe fitojmë. C-ja është e barabart me 7 here 4 metra thye për 5. C-ja është e barabart me 28, pra 7 here 4 është 28 thye për 5 metra. Rjedhë që C-ja është 5.6 metra, pra gjatësia segmentit C qenë ka 5.6 metra. Metra, ashtu që të jetë proporcional në këtë madhësi. Shambulli 4. Edhe më herët ne kemi bërë ndarjen, kemi logarit tek për pjestimet, apo edhe tek logaritja ndarjes dhe përzirjes, se si duhet të ndajmë një numër në disa pjesë. Pra, kemi numri 1.000 të ndohet në 4 pjesë të përpjeshme me numrat 2, 4, 5 dhe 9. Si duhet veprojmë tani si proporcion? Pra, kemi A-ja rrindaj B-s, rrindaj C-s dhe rrindaj C-s, D-s, si kurse 2, rrindaj 4, rrindaj 5 dhe që rrindaj 9. Realisht, ne i kemi përpjesht A-ja thye për 2, B-ja thye për 4, C-ja thye për 5, D-ja thye për 9, të gjitha këto e ka një përpjesë të barabart. Me që A plus B plus C plus D është numri 1.000,
Atëherë ne fitojmë, si pas vetis 1 dhe 4, pra pri 1-shi deri në 4 kemi a plus b plus c plus d, thye për 2 plus 4 plus 5 plus 9, dhe rjedh që shuma e këtyre, pra është 1000, dhe këto nëse i mbledhim elementet që ndodhen në emrues, na del numri 20. Nëse ne i pjestojmë këto dyjat, fitojmë k-n që është 50. Pasi që a të dytat është e parabart me 1 k, b të katërtat është me k, c të pesat me k dhe d të nëntat është me k, ne fitojmë rezultate që a të dytat është e parabart me 50 dhe po shifni të gjitha janë me 50, shumëzojmë të gjitha me emrus e pjesës tjetër, ashtu që fitojmë. Pra, nëse këtu shumëzojmë me 1 dysh anë për anë, fitojmë numrin 100, këtu me 4 fitojmë numrin 200, këtu është me 5, 250, dhe tek dëja është me 9, që fitojmë 450. Dhe këtu janë ato numra të cilet, nëse i mbledhim 100 plus 200 plus 250 plus 450, fitojmë numrin 1000. Shembulli 5. Janë dhënë 3 segmente. Segmenti A, B dhe C. Të njësohet proporcionalja e 4 që është D-ja e barabart me X. Zgjidhja. Nëse A-ja rrin ndaj B-s, si kurse që rrin 12 ndaj 5-shit, C-ja rrin ndaj D-s, si kurse 60 ndaj X-it, si pas vetive 1-4 kemi A thye për B është proporcionale apo është e parabart me C thye për D që e kanë për pjesën e parabart. Atëherë, pri kësaj rrjedhë që 12 cm thye për 5 cm duhet jetë e parabart proporcionalisht me 60 thye për X. Edhe pse 60 dhe 12 nuk janë të parabarta, proporcionalisht janë të parabarta. Kemi, shumëzojmë kryq si pas vetisë dytë, shumëzojmë kryq 12 me X dhe 5 me 60, atëherë fitojmë duke pjestu me 12 cm, pra që ndodhet koeficienti që ndodhet para të panjohurës x, fitojmë që x e është i barabart me 25 cm. Ashtu që d-ja, pasi që d-n e kemi të barabart me x, e kemi të barabart me 25 cm. Detyrë shtëpie kemi Matematika 9, libri detyrave të zgjedhura, faqet 89, 90, detyra 25, 26, 27, 28 dhe 30. Po ashtu, ju mund të apërdorni edhe linkun që është i paraqitur në këtë slide dhe mund të merrni ndoshta ndonjë informacion shtesë. Suksese dhe mirupafshim në orën e radhës.